Avokati i popullit nuk i ndryshoi parashtrimet e veta dhe jam tërsisht e zhgënjur dhe e surprizuar dhe jam kurioze të di llojet e presioneve që janë ndërmarr ndaj kontrollit lart të shtetit, i cili sot ka humbur gjithë besueshmërinë si një organ i pavarur, pasi që ndryshe nga çfarë kishte sjell në gjykatën kushtetuese, një opinion që ishte kundër ligjit dhe kërkonte lezimin e ligjit, sepse cënohej drejt për drejt roli i tij dhe kompetencat e tij për auditimin dhe kontrollin financiar, pa ndryshuar asgjë nga ligji, asnjë gërm dhe asnjë presje, KLSH-ja ndryshoi qëndrim sepse kshu ka marrë një komunikim me Elva Margaritin. Butrinti do të fitoj, ne këtë betejë do ta fitojmë.